dhomën kështu, Po. edhe do filloj, do me thënë ti do vish, ke unë do afrohesh. Po. Do lujm pak, do lujm pak. Jep ja një atë- puthje sot. Jo, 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 se tu much. Nuk e ka bo as ajo, too much. Edhe afrohem. Po. Në këtë moment, ej, kur jemi duke luajtur ne, mere këtë ti. Mere këtë. Po. Ma lësho këtej që ti kim flokët. Ma lësho. Edhe imagjino qa bo. Po unë do jem ti, ai, Ai do me thënë të ai do luaj në momentin flokët që e bën mia. buja atë, Po. unë çohem. Unë ti, jo, të rri çik, të rri, se ke kap një herë, leje, leje, të luj që të luj me flokët. Po, do jem këtu. Edhe befas, bujo vjen që të heq ty. E len bujo Le pak. buja atë dhe Po, me më shtyr po. më me të me. Poker face, kur vjen poker face e dytë, duke maru le bujo dhe ndaju. Ndajemi edhe është tërhiqja, më fal. Ky fillon, është jeni të bo erotizëm pezo pak. Jo, kjo të shoh, do më vjen ti le atë, Jeni do më shtysh, kur le ti atë do vish do më shtysh, më që ku jena ul. Unë do të çon ti do të heqësh nga një krah, unë do të heqësh Qysh nga kur krahu jena tjetër. ul. Atëre, unë jem ul. Ky çohet nga që ti Ma insiston. bën me pistoletë. Po, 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 pistoletën. Le pistoletën do më shtysh mu. Po, Do më bësh sikur më shty mu. Po, largohu kështu, po. Unë largohem, ti me mozën nga krah, unë do më mozën nga krahu tjetër, kupton? Edhe bëjmë, pastaj, po, ato letrën po u kem poker face e kam fut në gojë, edhe që të shikojmë poker face, edhe po te poker andej. Okej, nice. Mirë, kaq se një minutësh, do bëjmë shpejt.